Shqipëria ka shënuar përmisim në indeksin e perceptimit e korupcionit për vitin 2023, me 37 pik një më tepër se sa një vit më parë, duke u renditur në vendin e 98 mes 180 vendeve, duke u referuar punës së spak në raport thuet se Shqipëria po shënon përmisim në drejtim të etimit dhe ndjekes penalet të korupcionit në nivell të lartë. Me gjitha të thekso se përparimi më teshëm në këtë drejtim, varin nga zbatimi më i legislacionit të drejtësis penale dhe sigurimi i bikqyres efektive ndaj degës ekzekutive. Transparency International thoset vendimi për kërimi në një ministeri e të re, nga rekuar me luft në kundë korupcionit, shokjërojt në pëqmërin për, për mekanizma efektiv të integritetit. Por si pasaj, kjo nuk do të arjet nëse parlamenti nuk ka autonomimë të fort dhe nëse organizatat e shokjërisë civile dhe medjet nuk mund të kruin rolin e tyre në bikqyres pa pëngesa nga autoritetet. Transparency International përdor një sistem logaritje të, të indeksit nga 0 në 100 pik, ku 0 është nivelli më i larti korupcionit dhe 100 pik do të thot munges korupcioni. Këtë vit si organizatës shumica e vendeve kam kanë pak ose as pak përparim në luftën kundë korupcionit në sektorin publik. Transparency International thot se bota po përjeton një rënje në funksionimin e sistemet dhe drejtësis, dhe vendet që kanë sisteme të dobla drejtësie ka nivele të larta korupcioni. Danimarka kërësot një ndeksin për nivelin më të ullë të korupcionit për të gjashin vitë radhazi me 90 pik, pasuar nga Finlanda dhe Zelanda e Re me 87 dhe 85 pik respektivisht. Somalia me 11 pik, Venezuela me 13 pik, Siria me 13 pik, Sudani jugut me 13 pik dhe Jemeni me 16 pik zën vendet e fundin indeks. Mes vendeve të Balkanit përndimor, Shqipëria radhitet më poshtë se sa Kosova, Macedonia Veriu dhe Malizi, ndërsa ka respektivisht një pik më shumë se Serbia dhe dy më shumë se Bosnia.